Hartë së re gjyqësore nuk dihet se si do të organizohen gjykata dhe sa gjykata apeli do të ketë në vend, por ministri I drejtësisë Ulsim Manja tha se thelbi I hartës është përqendrimi I trupës gjyqësore dhe se do të synojë që të ofrohen shërbime gjyqësore atje ku sot ka gjykata. Dje ka padur një rishikim të projektit të hartës së re gjyqësore në Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Shumë shpet harta e re gjyqësore do të vinë Ministrinë e Drejtësisë pas rishikimit që është bërë dhe ne do të vijojmë më tej me hartën. Është një proces që në fakt merë në konsideratë shumë faktorë të tjerë që ka të bëjë me aksesin e shërbimeve të qytetarve ndaj sistemit drejtësisë. Pra le të themi do të duhet kemi një hartë re gjyqësore që I vjen në ndihmë plotësimit të vakancave në sistemin gjyqësor, por pa cënuar aksesin e qytetarëve tek shërbimet gjyqësore. Qëllimi im është të ofrojmë shërbimet gjyqësore atje ku sot I kemi gjykata. Okay. Pra thelbi I hartës, pra ato që jemi duke diskutuar dhe me Këshillin e Lartë Gjyqësor, është përqendrimi I trupës gjyqësore.